Në zbatim të kërkesave të kodit zgjedhor, brenda afatit të përcaktuar, në datën 3/5/2023, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë dërgoi në Komisionin Qendror Zgjedhor listën me 5.511 punojës policie që do të angazhohen për ruajtjen e objekteve zgjedhore në të gjithë Shqipërinë. Po kështu, dërgoi listën me 305 automjete civile që do të përdoren në funksion të përmbushjes së detyrimeve të policisë shtetit për garantimin e rendit dhe sigurisë publike gjatë procesit zgjedhor. Janë prodhuar nga policia shtetit 6.000 kopje të librit të xhepit për detyrat funksionale të punojësit policisë gjatë procesit zgjedhor, kopje të cilit janë shpërndarë në të gjithë strukturat të policisë.